Jo të gjithë deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike miratojnë marrëveshjen e arritur me socialistët për ndryshimet në kodin zgjedhor. Aslan Dogjani, Dashamir Sula dhe Bujar Leskaj ishe mes atyre që e kritikuan, i pari më drejt për drejt, i dyti për mes ironisë. Me këto ndryshime në Shqipëri e deputetët do të emrohen, nuk do të zgjidhen. Do të hiqet e drejta qytetarve të zgjedhin përfaqësues të tyre dhe përfaqësues do t'i emrojë partia. Ajka e politikës shqiptare vjen vetëm dy burra. Ajka e Edi Rama, pa diskutim, dhe ajka Sali Berisha për 34 vite. Nuk ka më ajk, more, se edhe kur zihet qumshi, një ajk ka, nuk ka shtresa ajke. Zoti Kryeministër, do të bëjë edhe një thirrje tjetër shumë miqësore. Të lutem, ndoshta do të përgjërohem, mos dinë fusha 2025-ën, sepse e ke fituar zgjedhjet. Për një arsye të thjesht, për një arsye të thjesht, sepse mund ta marrësh shumë i cilësuar dhe nuk do ketë më farë opozitë. Të paktën, ajo është qytra opozitë, mas 2025-ës, do jetë një shoqatë. U të regova tejet i kujdeshëm në formulime, se me thënë drejten edhe duhet patur kujdes se në 2009 unë këshu dola në stol nga këto lojit diskutimet dhe konfirmoj këtu që nuk kam pasur asnjë qëllim denigrus, por vetëm kritikus për antarët e grupit të punës të Partisë Demokratike. Edhe këto 2 minuta e 20 sekonda ja kam falur deputetit për fajsusit ton dinjitos Oerd Bylikbashi. Qëndrimin kundër ndryshimeve e përsëriti kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu, aliat tradicional i Partisë Demokratike. Por e sapet pastra u bën tryez, dhe kjo jo vetëm për qëllimin tuaj të ligë, por edhe për idiotësinë dhe miopinë opozitare, e cila duhet marrë fund. Idiotësinë për të lënë parlamentin, që ju të bëni si donit me kushtetutën si një vend i botës tretë. Idiotësinë për mos të zgjedhje lokale duke shkatruar bazën politike dhe elektorale të opozitës. Këto bën që erdhëm në këto përfundime. Prandaj ka nevojë për reformë zgjedhore, nderuar koleg deputet, dhe jo për marrëveshje të vogla të cilat e kthejnë kuvendin e Shqipërisë për fatin e keq në një institucion ku gjendet vendi i punës, ku shikon deputeti e kam vendin e punës të kuvend apo është këtu për të shërbyer interesat e Shqipërisë dhe të shqiptarëve, që të përfaqësoj interesat e qytetarëve shqiptar. Kundër ndryshimeve janë shprehur dhe aleatë të tjerë të PD-s, përfshirë dhe LSZK të Darshehit.